Aktorët e serialit për ty pas 17 vitesh. Seriali Meksikan për ty ka qenë një nga serialet më të ndjekura, kjo për vetë faktin se ka qenë i pari dubluar në gjuhën shqipe. Projekti për ty realizuar në vitin 2002 është ndërtuar mbi një dramë të bukur që tregon dashurinë e dy të rinjve, të cilët njihen rrethana jo të mira dhe kalojnë në peripeci të shumta. Në rolet kryesore ishin aktorja Ana de la Ruega, Maria, së bashku me aktorin Leonardo Garcia, Antonio. Natyrisht, pas 17 vjetësh, aktorët kanë pësuar ndryshime të mëdha në dukjen e tyre. Disa prej tyre ndoshta edhe nuk do t'i njihni. Ana de la Ruega është 42 vjeçe tashmë. Ana de la Ruega tashmë është një 42 vjeçare. Leonardo Garcia është vetëm një vit më i vjetër nga Maria, ai tashmë është 46 vjeç. Përveç këtyre, rol të rëndësishëm kishin dhe antagonistët që i kanë dhënë jetë dhe mjaft të papritura këtij projekti. Ndër antagonistët të cilët prej asaj kohe mbahen mend janë Fabrizio De Lao në rolin e Cezarit. Ai tashmë ka mbushur 53 vjeç. Regina Torne, apo e njohur si dhe Francesca, tashmë ajo 76 vjeç. Francesca fitoi shumë çmime dhe një nga këto është edhe aktoria më e mirë. Një nga aktorët që ka lënë gjurmë është dhe Luis Felipe Tovar, apo siç njihet për rolin e tij Coronado. Ai tashmë është 59 vjeç.